Digjen sërisht mbetjet në përojnë e that në lushnjë pran autostradës. Her pas here, djegja e mbeturinave nga banorët apo pakujdesia e punonjësve të bashkisë në këtë vend, jo vetëm që ndotin ambientin, por janë dhe rrezik real për banesat përreth. Gjithë zona e banuar e lagjes Sarav gjendet përsëri sot nën pushtetin e tymit të tyre. Zjarfikësit në vendngjarje po mundohen të shuajnë zjarrin. Ky vend është i miratuar me vendim të Këshillit Bashkiak për depozitim mbetjesh inerte. Ashtu si dhe disa ditë më parë kur u dogjën mbetjet, edhe sot flakët djegin mbetjet e pemëve të depozituara nga ndërmarrja e pastrim gjelbërimit. Mbetjet e hedhura në këtë vend gjithashtu janë edhe me origjinë bimore, drusore e tekstile, veç atyre inerte apo të dala nga qytetarët dhe bizneset e bashkisë Lushnjë. Mbetjet e grumbulluara të krasiteve të pemëve sillen po ashtu këtu për të djegur. Bashkia e bën këtë në kundërshtim me ligjin që ka vendosur po vetë. Shumë banorë të zonës ankohen për erën e rënd dhe tymin helmues jashtë kamrave. Sa kaq, njëri prej tyre konfirmon faktin se zjarin e ndezin vetë punonjësit e bashkisë dhe që depozitojnë mbetje drusore aty ku duhet të depozitoheshin vetëm inerte. Po më mytën e veta, çfarë problemi? Ditë natën nuk kam të dyrt. Sa shpesh i ndezin? Për ditë nisin zjarri ti, për ditë, për ditë. Keni njoftuar zjarr fiksin ka ardhur? Nuk vine do të fikin, ato e vetë vetë, bashkia. Ja ve vetë bashkia? E, nuk e t'i u që përë. Ato në hedë mundë, bilë mërë për hedë, nuk e le majtë.